në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Vendimi i fundit, Italia mbëllë kufirin me Shqipërin deri në 31 janar 2021. Kufit e Evropian do të vjojnë të qëndrojnë të mbyllur, jo vetëm për Shqipërin, por edhe për vendet e bashkimit Evropian, Në një vendim të marrë së fundmi, Italia ka vendosur shtyri e regjimit të masave të jazë anti-Covid deri më datën 31 janar 2021. Emergjenca deri në fillim të vitit tjetër është një lajmi keqë për Shqipërin, e cila do të vjoj të këtë dyër të mbyllura me Italin për shkak të pandemis. Pandemia ka ndryshuar të rësish regjimin e lirisë të lëvizjeve në kufit mes shteteve, Malizi ka vendosur si kriter testi negativ të Covid për të gjithë shteta si qiptar që hy në atë vend. Kufizime ka vendosur edhe Greqia, e cila lejon hyrjen vetëm për shteta me lejë qëndrimi ose me pashaportën greke. Si u duket kjo mbyllje, lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.